الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير داع إلى ربه بالحكمة والموئذة الحسنة فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين Falënderimi i takon Allahut të Gjellëshanuhu, krijuesit absolut të gjithësisë, atë adhurojmë, atë i mbështetemi, prej tij kërkojmë faljen e gabimeve tona. E lusim Allahun Gjellëshanuhu të na mbajë të udhëzuar në rrugën e tij, të na bëjë falëndërues të tij të sinqertë dhe ibadetet tona që ne bëjmë ai të na i pranojë. Dëshmoj dhe deklaroj që Allahu është një, është i vetëm në sundim dhe i pashoq, është krijues absolut i të gjithave dhe gjithçka që ndodh, ndodh dhe zhvillohet në caktimin e tij. Dëshmi të sinqertë bëjmë mbi robin e tij Muhammedin të birin Abdullahut dhe Aminës, të cilin Allahu Gjellëshanuhu e bëri vule pejgamberisë, ja dërgoi gjithësisë mbar. Dërges kjo që erdhi tek ne për plot këshill, urtësi dhe mençuri, cilësi këto të cilat kushdo që i përçafon i mundëson vetvetes së tij që të jetë në mesin e ummetit më të dashur të Allahu Gjellëshanu. Salavatet, selamet, bekimet të Allahut për shëndetjet tona, qofshin të derdhura gjithherë, mbi shpirtin e bekuar të zotëriu tonë Muhammed Mustafa alayhi salam, të familjes së tij, të shokëve të tij, të atyre të cilët trasin sipas thirrjes së tij dhe të mbi mbar ata të cilët jetën e tyre e stolisin dhe programojnë si pas synetit të ti deri sa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndërshëm besimtar, pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, pastërtia është prej imanit, pastërtia është gjysma e imanit. Na fletë shkurt me këtë thënje, por në gjërsi të pafund për atë që i përket pastërtisë në të gjitha aspektet. Pastërtia është bazamenti i shëndetit të mirë, i jetës së lumtur, i ibadetit të shëndosh, i mirëqenjes së përgjithshme, dhe pastërtia është ajo që i mundëson shpirtit dhe trupit të njeriut që të përfitoj dhe të fitoj shpërblimet të mëdha të të madhit Zot në ditën e gjykimit. Tani kur themi për pastërtinë, si shprehje që e përdorim, në shumicën e rasteve ne kuptojmë larjen e durrve, ose në mëngjes larjen e fytyrës, ose edhe mbrenda ditës të bërit tush larjen e trupit. Pastërtia është një nocion, një kuptim më i gjerë se kaq. Kemi pastërtinë e trupit, pastërtinë e shpirtit, pastërtinë e teshave, pastërtinë e ambientit, pastërtinë e ushqimit dhe kështu me radhë. Të gjitha këto janë në nënvëzhgimin e pastërtisë së vazhdueshme që njeri duhet të ketë kujdes, duhet të qeni pastër shpirtnisht për qenë a i badeti ju t'i pranuar të ki madhi Zotë. Duhet të qeni pastër fizikisht për qeni mundshëm që ti me bërë ato që janë të mira dhe kërkohen prej teje. Duhet të jenë të pastër të rrobat tua për të fituar të drejtën për të qenë në adhurim të Allahut Gjellëshanuhu. Duhet të qeni pastër ushqimi për të angrënë dhe për të bërë vetvetes mirë dhe për të sjellë vetvetes mirësi në organizmin tëndë. Duhet qeni pastër ambienti ku jetosh për të menjanuar të gjitha rreziqet që mund të kanosen nga pisleku që mund të jetë aty prezent. Duhet jetë i pastër edhe trupi, edhe mendja, edhe shpirti. Trupi, mendja dhe shpirti në këtë botë, me të gjitha këto që kemi në ambient shoqërohen. Prandaj besimtari nuk e arrin dot për ta përmbush
kriterin e pastërtis, nëse nuk është i kujdesëm në të gjitha këto. Prandaj besimtari nuk arrin me plëcuar imanin e tij të plot, sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam po thot, pastërtia është gjysma e imanit. Do të thot, nëse kemi iman, e kemi gjysmën. Dhe kur pastërtin e kompletojmë dhe e vejmë në pah, në zhvillim, në harmoni me atë që kërkon jeta jonë, atëherë imani është i plotë. Pra, mos kujdesia në pastërti na lën gjysmak. Në atë që i themi vetvetes besimtar, të fjalës së Allahut dhe të bindshëm ndaj fjalës së pejgamberit alayhi salatu wasalam. Prandaj muslimani e ka për detyrë që kur kemi të bëjmë me pastërtinë, të jetë i vëmendshëm dhe i kujdesshëm në jetë, në të gjitha porët e saj. Dhe si pasojë e mos zhvillimit të mirëfillt apo mos mirëmbajtjes së mirëfillt të pastërtisë, s'ka dyshim që po na godasin të këqija. E një prej këtyre është edhe kjo pandemi që na ka kapluar ne edhe mbar botën. Dikun nuk ka pastërti trupit, dikun nuk ka pastërti rrobave, dikun nuk ka pastërti ushqimit, dikun nuk ka pastërti moralit, dikun nuk ka pastërti ku ta diu në çfarë, dhe çdo vend ka nga një të keqe prej këtyre të këqijave dhe pandemia na ka goditur mbi kokë dhe për fat të keq po merr jetë njerëzish dhe akoma më e keqe është ajo që ne nuk po i bindemi vetvetes dhe rregullit të pastërtisë për ta mbajtur vetveten shëndosh dhe mirë dhe për ta shpor dhe për të mbrojtur prej kësaj pandemie dhe këtij rreziku që po i kanoset njerëzimit. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin e tij thot: kur dëgjoni se një vend e ka kapluar një smundje e rëndë, një epidemi, një pandemi, mos shkoni aty. Mos shkoni, po na ndalon të shkuarit. Dhe po thot, nëse jena atë vend ku ka goditur kjo pandemi, kjo smundje e rëndë, ngjitse, infektive, rrezikshme për njerëzit, nëse je aty ku smundja e ka fillin, zanafillin, mos dil prej aty, rri aty. Kjo është porosi e të dashurit ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne jemi ata të cilët i themi vetvetes se jemi ithtar të tij. Dhe është krenari për qenë ithtar i tij, por është e dëmshme për mos me kuptua dhe mos me zbatua urdhrat, këshillat dhe mësimet e tij. Sot duhet t'i flas vetvetes edhe ju. Institucionet dhe njerëzit për kac po kërkojnë me mishë me shpirt, me ngulm, gjithandej në për botë. O, njerëz, mbani distancën 1.5 metra minimum. Mbani maskat, mbani dorezat, keni kujdes në levizje tuja. Për t'i letësua vetvetes kollaj leku në jetë, për mësë me pru vetvete në një sikletë, me të cilin ti do të vazhdosh me dhimbje dhe lodhje dhe mjeku mbi ty s'ka çfarë të bëj. Ajo që mjeku po e bën për ty, që po të këshillon, ti nuk po i përfill ato. Dhe bota po vun për shkak të mos dëgjimit dhe respektit të instruksioneve nga njerëzit eminent. Shumë vende në botë e kanë detyruar forcën për me imbajt njerëzit në komandë. Po dole pa mas nga dera shtëpis, dënohësh $250. Po bëra atë, po bëra këtë, të pret dënimi. Tani muslimani ka nevoj më arë në këtë deregje? Ka nevoj me qenë kaq i pa cipt, i pa kultur, i pa përfilt në atë që islami po kërkon që me erujt shëndetin, me erujt pastërtin, për vetveten tënde dhe për të tjerët që janë rreth. Ka muslimani nevoj për diktaturë dhe për zor dhe për piskam? Po duket se po. Në Ballkanin ku jetojmë ne, Shqipëri, Kosovë, Malzi, Bosne, Serbi, Maqedoni, shikoni statistikat.
Vetëm ku janë muslimant, janë këto katastrofat pandemisë. Vetëm muslimant ku janë. Një sanxhak i vogël, me pak 10.000 banor, ka rrezik më të madh se sa kaj Serbia me 8 milion banor. Një Kosovë vogël me 1.5 milion banor, shikoni, janë mbush dhe stërmbush spitalet, i kemi vunë halë dhe mjekët, për pak kujdesin tonë, të i thonë vetë vete se jemi muslimanë, të i thonë vetë vete se pastërtia është gjysma imanit, të i thonë vetë vete se pastërtia është shëndeti ynë, dhe ne nuk i zbatojmë këto. Hysh në xhamit tona, njerëzit nuk e përfillin fare këtë distancë, këtë relacion, rrinë pranë një tretit, përqafohen me një tjetrin, dhe bëjnë gjithë qka që farë mendojnë vetë sa është e mirë. O njerëz, ne kemi dashuri për Islamin, ne kemi dashuri për imanin, ne kemi dashuri për Kur'anin, ne kemi dashuri për pejgamberin, zbatoni këtë fjalë. Dhe këtë fjalë po na e thonë, me mëngjesin mbrëmje, njerëzit që kanë marrë rrugë, janë shkollua dhe janë afsua për këtë punë. Dhe sot ju ka ardhë fjala atyre për të na thonë rregullat e mësimit dhe udhëzimin e mbarë. Dhe ne mos me i përfill këto, është krim që e japim vetë vetës me patë drejtë. Dhe nuk duhet të akuzojmë as kënd tjetër, as shtetin, as mjekun, as institucionin shëndetësor, sepse vetë jemi ata të cilët po e ndjelim dhe po e nxisim të keqen me pakujdesin tonë. A Islami, feja që i përkasim, shiqoni që a thot i madhi Zotë Kur'an, e ti u Allah dhe ti u Rasule, wa ulul emri minkum, bani i ta të adhurim të madhi Zotë, bani i ta të përcidhnje, pejgamberin tuj, Muhammedin alayhi salatu wa salam, dhe dëgjoni parin të uj që ju këshilojnë dhe ju flasin ju. Paria jonë për smundje, kush është? Mendja jote, imja ati e këti? Jo. Është atyre që janë njerëz eminent, që kanë derë djerës, kanë shkri jetë, dhe kanë eksperiencë në shëndetësi. Dhe ai po thotë, mbaj maskën, mbaj dorezat, mbaj distancën. Fyrja këti urdri është mëkat për ty. Më zbatimi këti urdri është gjunah për ty. Dhe çdo pasoj që të godet ty, e bash me shëndet. Mësë u anë ka askun t'hiq. Mësë kërkom me det prej askujt. Sepse vetë nuk jenë regull. Dhe i thua vetë vetës musliman, dhe i thua vetë vetës se ke Kur'an, dhe Islami dhe Kur'ani për të mësojnë ty që me i dëgjua ata që janë njerëz adekuat për këtë punë. Sot, po balafaqohemi me këtë situatë të randë, e cila çdo ditë më shumë pështohet. Spitalet janë mbushë, stërmbush, vdekje çdo ditë njëra pas tjetrës, por renditen, dhe shumë kush nga ne, po thamë tani në thojza, prej muslimanëve të fortë, po vdekja është kader i Zotit. Po vdekja është kader i Zotit. Hypë edhe në minare, këse prej minares mbytu poshtë është kader i Zotit. O mos ka thoni madhi Zot ti me vdek prej minares me kësye. Kader është, s'ka dyshim. Ama ti po shkon kader Zotit po mbyt vetë vetën. Edhe për smundjet. Ka thonë i dashurit madhit Zot, i dashuri ynë Muhammedi alayhi salatu wasalam. Keni kujdes. Ruani shëndetin para se më u kaplua smundja. Ruani shëndetin, mbroni shëndetin para se më u kaplua smundja. Por dhe ka thënë, për çdo smundje ka ilaç. Ka ilaç. E ilaç i kësaj pandemie, kush është? Ajo që po na thonë, ata që duhet me i dëgjua, e që ne nuk i dëgjojmë. Mbrojtja nga kjo pandemi, kush është? Rregullat të cilat po na i preferojnë ata që janë ekspert për këtë punë, e që ne nuk po i dëgjojmë. Prandaj edhe, kur e shikon vendin tonë me kaq njerëz pak, me këtë numër të rritjes së infektimeve, edhe është i madhi Zot të mbaroj një ditë më parë, e mos na vdesin njerëzit nga kjo e pa dëshiruar,
duhet bëjmë neve dishkan nga vetvetja jonë. Duhet vetjesomi, të qasim e vetvetes me dashuri për jetë, për shëndet, për të mbrojt vetvetën, për të mbrojt familjen, për të mbrojt vendin, popullin, tokën, shtetin, për mës të bërë humbje të kota dhe për mës të sjellë dëm vetvetes. Dhe këte ka borxh çdo musliman, burr dhe grua, plak dhe i ri, i shëndosh dhe i smur, që me ia dhanë këto obligim vetvetes së ti. Prandaj besimtarët e ndershëm, unë ftoj vetveten tim edhe ju, për hir të shëndetit, për hir të obligimit islam që e kemi për të arrit shëndetin, amon për izat Zotit zbatoni këto rregulla. Në gjithë bota, po flasë për botën islame, po flasë për gjamit që i kanë të mdhaja me hapsir, që në një gjami mund të falen 2.000, 3.000, 5.000 veta. E dini që farë pëndodhë sot, që një qëtet me marë? Egjiptin, Kuwaitin, Saudin, Qabën, Mekën, Medinën, cilin doni? Gjamia që mërë 3.000 veta, 4.000 veta, 5.000 veta, e dini sa falen mërënda? 50 veta. Dy reshta, 3, mas shumëti. Edhe ata me maskë, me doreza, me sejade, dhe policia i vendosë. Edhe gjamia është bosh. Dy reshta, sepse një resht i mërë 150 veta tje. Në një distancë, minimumi 3 metra. Gjatë tas majtë, tas para mbrapa. Shikoni neve vetë vetën tonë ku jemi këtu. Tanë një pys ju. A jemi na ma musliman, ma ditur, se sa ulemat e Egjiptit, se sa musliman të Saudi, se sa musliman të Kuwaitit, se sa musliman të Jordanit? A jemi ma ditur neve? A jemi ma të menqur? Kur atje pas çdo ezani që thirret ditën e gjuma, dhe çdo ezan i çdo kohë të namazit që thirret, e dinin në fund çfarë shprehje përdorin muezinët e këtan botës islame? Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, janë thënjet e fundit të ezanit. Pas tyre që thonë, sallu fi bujutikum, sallu fi rihalikum, faluni në shtëpi tuja, faluni në vendet ku jeni aty, në rruga po, në piknika po ku je, mos shko deri në xhami. Pse? Për ta mbrojt vetë vetën, për ta mbrojt shëndetin, për ta mbrojt tjetrin, për ta mbrojt atë që duhet mbrojt nga ky rrezik i kësaj pandemie që po na gëlltit njerëzit për ditë. Prandaj, kur bota e muslimanve i punon këto rregulla i përfill dhe i zbaton, shtrohet pyetja kush jemi ne. Sa kemi të drejt ne që përkundrejt gjitha tyra apeleve që bën bota dhe që bëjnë institucionet tona dhe që bëjnë njerëzit fetar nga feja dhe nga shkenca, mjek dhe instruktor të ndryshëm dhe ekspert të ndryshëm të kësaj lamie, që ne mas me i përfil ato. Kjo nuk në bander, kjo nuk në ngrit, kjo nuk në lartëson, kjo në qërëdit, kjo në shkatron, kjo në humbë, kjo të regon për karakterin e dopt që ne e posedojmë në vetë vete. Thënë troq shkur të shqip që nuk kemi kërkushi, sepse nuk e duam vetë vetën, e kur nuk e duam vetë vetën, është shumë arsyeshme që mos me na dashtë të tjerët. Prandaj, a bën me ra në këtë derejgjë muslimani? Unë mendoj se jo. Po a jemi në këtë pozicion? Unë po e shok që po. Prandaj, besimtarë të ndërshëm, keni kujdes, zbatoni ato që kërkohen prej neve, me izbatua në jetë, dhe zbatimi i këtyre masave nuk bën asgjë tjetër po llogarisën e budallalekun tim. Nëse kjo pandemie ka jetë zgjatjen 5 muaj, nëse zbatojmë këtë rregulla për 5 javë largohet prej nesh. E nëse nuk i zbatojmë,
nëse ajo ka jetën 5 muaj, ne e shtojmë edhe 5 tjerë. Dhe kjo është udhimi që e kemi para vetës. Nëse dëshirojmë mirësi për vetë vetën, e ani të pastrojmë shpirtin, ndërgjegjen, mendjen, trupin, moralin, petkun, ushqimin, e ani të pastrojmë edhe dëgjimin, të dëgjojmë ata që duhet me i dëgjua, dhe të punojmë ato udhime që na japin ata të cilët janë të thirrur për të na dhënë udhime, dhe të zbatojmë ato në vetë vetën, në familje, në popull, në vend, gjithku aty ku jemi. E lusim Allahun Gjellëshanuhu, që të smurit të shëroj. Ata që i ka marrë nga kjo pandemi, e që kanë qenë viktime e kësaj, që Allahu Gjellëshanuhu t'i këtë marrë në deregjën e shuhedave. Familjarve që u ka rastis, që të përcjellin të dashurit të tyre për shkak të kësaj pandemie, Zoti u dhash sabrin. Mjekve dhe institucionet përkase që mire me këtë pun, Zoti u ashtov vullnetin, u ashtov dëshiren, apetitin dhe kujdesin, dhe Zoti na ashtov të ne dashurin për t'i dëgjuë fjalët e tyre, që të balafaqohemi sa më lehtë dhe sa më kollaj lek me këtë pandemi. E duke lutë madhin Zot që t'i shpërblej mjekë tanë me shpërblimet e tia të pashoqe, e lusë që t'ju japi mirqenja atyre, familjeve të tyre, t'ju japi guzimin, t'u ahjek friken dhe t'ju mundsoj që puna atyre të kurorizohet me sukses dhe me bereqet të kjeta dhe shëndeti yn dhe me shpërblim të përjetëshëm me gjennet në ditën e gjykimit, insha Allah. Prandaj besimtar të ndërshëm, edhe një gjë që dua të thëmë për fund, në të gjitha vështirësitë që ndodhemi, e kemi për obligim që të lutemi për vetë vetën tonë, për familjet tona, për njerëzit tonë, për besimtarët në përgjithësi. E pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë, njife dhe lutet të madhin Zot, kur je shëndosh e mirë, që kur të godet dhe të kaplon e keqja, ai të dëgjojë thirrjen tënde dhe të përgjigjet ty me dashurinë e tij për të nxjerrë nga kasaveti dhe sikleti që ti mund ballafaqosh. Duaja është truri i ibadetit dhe duaja po mungon nga ne. Jam e bërë tamaçar edhe për me ngrit durt me thonë, o Allah, gjindemi në një situatë të rëndë, të vështirë, të pabërballueshme, të mundimshme, të lodhshme, të sikletshme, të dhimbshme. Po na i merë kësë mundje dashurit tanë, na kalot dhe neve dhe shpenzimet tonë në rritë në këtë drejtim dhe ne nuk e kemi atë forës që me përbaluë këto kasavete, këto fështirësi. Largon ajo Zot neve dhe largoja njerëzimit në barë. Edhe kaq kohë, edhe kaq fjalë, edhe kaq punë, neve nuk e gjejmë dot vetë vetën për ta bërë, sepse jemi bërë tamaqarë. Për tacë, dëmbelë, kopratë, du është të ngushëm. Na dhimset edhe dorën me shtrinjtë i madhi Zot me thonë, o Allah, ndihmona, o Allah, shpetona, o Allah, mbrona, o Allah, me jep selametin tonë në dynja dhe në ahiret. Allahu më nësoft me qenë vëdetja jonë, pastërtia me qenë ushimi ynë, shëndeti me qenë bukuria jonë, adhurimi me qenë drita jonë, dhe mshirat madhi Zot me qenë përgdhelja ti që na ka plonë ne në këtë dhe në botën tjetër. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين